Jemi rikthyer bashkë me pjesën e dytë të emisionit prive, ku në vazhdim vjen për ju rubrika jone përjashme, vërtet e pa vërtet, se çka ka të vërtet për atë të tanë, kuptojmë tani. Gjykata e shpall të pafajshëm Afrim Uçiçin, kjo është e vërtet. Një ngjarje e cila kishte ndodhur në vitin 2012 detyroi këngëtarin Afrim Uçiçi të përballet me organet e drejtësisë. Ndaj këngëtarit ishte ngritur një akt akuze e cila ngarkoi atë për veprën penale, pengimi i personit zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare, me çfarë dyshohej që ai të ketë hyrë në oborrin e ÇKUK-s pa e respektuar ndalesën e këtij institucioni, e cila obligon secilin qytetar të paguajë shumën prej 1 euro, të cilës dyshohej të ketë ikur këngëtari, e po ashtu në akt akuz thuhej se ka lënduar edhe një punonjës sigurimi. Edhe pse Afrimi ikje nga pagesa e arsyetonte me një rast urgjent në familje për të cilin posedon dokumentacion, ndërsa për lëndimin e punonjësit nuk ishte në dijeni, ngjarja tashmë kishte kaluar në duart të organeve të drejtësisë. E këto ditë gjykata ka marrë një vendim për këtë rast dhe e ka shpallë të pafajshëm këngëtarin kundrejt aktakuzës. Teuta Krasniqi së shpejti me emision për fëmijë, kjo është e vërtet. Përveç aktrimit Teuta Krasniqin shpeshherë jemi mësuar të shohim në rolin e moderatorës. Ajo madje ka qenë edhe autore dhe prezantuese e shumë emisioneve televizive ndër vite. E filloi me Lidhja mes nesh, pasi u paraqit edhe më shumë projekte tjera televizive, ndërsa i fundit mbetet Mes nesh, një projekt i ri në koncept pavarësisht emrit. Ndonë se kishte gati një vit prej se aktoreja Krasniqi nuk ishte aktive me këtë pjesë, ajo shumë shpejt do t'i rikthehet ekranit, por ndryshe nga emisionet paraprake, kësaj radhe Teuta po punon në një emision për fëmijë. Gjithçka do të realizohet me fëmijët e ai star, njëherët shkollës së saj, përmes së cilës ofron kurse të ndryshme për fëmijë. Natyrisht se do të ketë edhe befasi të tjera brenda këtij emisioni, por që të gjitha do të zbulohen me kohë. Anulohet një këngë nga Lindoni, kjo nuk është e vërtet. Kanë kaluar javë muaj mbas edhe një vit prej se Lindoni paralajmëroi një projekt muzikal